tërë kjo, për tre veta. Ua, Vasili, ç'po bën mo? Po kroj tepsit, shefi, mos vendem. Po t'shkrua në kolaq. Gjirokastër jemi këtu. Të thash 300 der bëj pilaf tjetër, boll kruajt e tepsit. Vasil! O, shef! Qa po bën aty, mo? Po ku qirizin, mo, zbëj. Pa gjallë po e skuq pilafin. Normale. Pse? Shefi, po t'ka ik mandja, mo. Qemi ne biznesmena, po është 1400 lek allëpi gjallëpit, mo. Ui, po kjo ndezur këtu.